Çmimi Nobel në kimi ka shkuar këtë vit Karolin Bertocci, Morton Meldal dhe Barry Sharpless për punën e tyre në lidhjen e molekulave së bashku, që njihet edhe si kimia e klikimeve. Fituesi do të ndajë një çmim monetar për 900.000 dollarësh. Puna e tyre shfrytëzohet për eksplorimin e qelizave dhe ndjekjen e proceseve biologjike dhe mund të aplikohet në ilaçet që trajtojnë kancerin. Ajo që njihet si kimia klik ka të bëjë me lidhjen së bashku të molekulave si ato në qelizat e gjalla. Komiteti i Nobelit lëvdoi punën e tyre që sipas tij e kanë bërë kimin funksionale dhe tha se rezultatet kishin patur pasoja të jashtëzakonshme në shkencë. Çmimi i këtij viti përfshin jo vetëm çështjet e mbi komplikuara, por edhe punën me atë që është lehtë, thjeshta. Johan Agjvist, presidenti i Komitetit të Nobelit për kimin. Karolin Bertocci, që ka udhëhequr punimet në kimin biortogonale, është gruaja e 8 që fiton Nobelin e kimisë. Barry Sharpless ka fituar tashmë këtë çmim për herë të dytë. Hera e parë ishte në vitin 2001 për katalizatorët kiral. Së bashku me Morten Meldal, ata kanë hedhur bazat për një formë funksionale të kimisë, ku bllokët e ndërtimit molekular bashkohen shpejt dhe me efikasitet. Çmimi i vitit të shkuar po ashtu i shkoi dy shkencëtarve që zhvilluan mekanizma për ndërtimin e molekulave.